Atëherë jemi me analizën teknike për javën e ardhshme dhe çifti i parë i analizuar është USDK ose dollari amerikan me dollarin kanadez. Atëherë USDK u analizua dhe në mesjavë ku kishim një synim pra që të refuzoi kjo zonë këtu si rezistencë dhe më pas të futeshim sell për të kapur një lëvizje të mundshme bearish drejt nivelit 1.31500 si fillim. Atëherë kjo gjë nuk ndodhi, ato domethënë 3 ditë pas video analizës kemi patur këtë lëvizje, kemi patur një qiri të fort bullish, më pas janë futur shitsa në market dhe tani një qiri tjetër bullish, duke mos treguar diçka të qartë këtu në qoftë se është refuzim ose thyerje. Në qoftë se do jemi bullish, pres një thyerje më të bindshme të këtij niveli, pra të kësaj zone këtu, ta qartësoj që po shkon bullish, të presim një korrigjim dhe më pas të kemi një lëvizje drejt nivelit 1.35 afërsisht në këtë zonë, çka do ishte një lëvizje prej 130 pips. Por për një skenar bearish si fillim duhet të presim të paktën një qiri bearish në daily time frame, pra të kemi të shohim se këtë çift po e marrin shitsa në dorë duke ulur poshtë dhe duke çuar përsëri në këtë zonë. Por duke shkuar në 4 orash kemi patur thyerje të kësaj zone, pra thyerje dhe më pas retest shkojmë për buy, por dështojmë që të mbajmë atë lëvizje bullish dhe formojmë një double top. Pra, dështojmë të formojmë një higher high dhe ta respektojmë atë lëvizje bullish, pra me higher high dhe higher lows. Këtu është formuar kjo higher high, formon higher low, por dështon të formojë një higher high dhe formon double top, çka është gjëja e parë që tregon se shisat po e marrin në dorë një çift. Atëherë në 4 orash mund ta kemi më të thjesht për të përcaktuar një skenar. Në qoftë se thyet ky nivel ku është refuzuar disa herë në 4 orash dhe kemi retest, atëherë do e shfryzojmë këtë çift drejt nivelit, pra buy drejt nivelit 1.35. Por për një skenar bearish me patjetër duhet të presim thyerjen e strukturës dhe duhet të thyejmë këtë higher low të fundit këtu, pra të kemi formimin e një lower low, të thyejmë higher low në fundit, të formojmë një lower low, ta refuzojmë dhe njëherë këtë zonë si rezistencë, çka më pas do formonte një lower high dhe më pas të kapnim një lëvizje downtrendi, pra një lëvizje bearish. Duhet të presim thyerjen e strukturës, të formojmë lower low, të formohet një lower high në këtë zonë, çka më pas do ishte edhe refuzimi i rezistencës dhe më pas një lëvizje bearish drejt niveli 1.31500. Pra, tek USDK ditën në vazhdim do e tregoj vetë lëvizja se çfarë skenari do na japi. Çifti i dytë i analizuar është euro JPY, euro me jenin japonez. Në daily time frame kemi patur këtë disa refuzime të këtij niveli, solli një rënje të madhe, pra kemi patur refuzimin e nivelit 126.500, kemi patur këtë rënje drejtë tek niveli 122.500, 600, çka është një rënje prej 400 pips. Dhe shohim qartë që shitësat e kanë marrë në dorë këtë çift në daily time frame duke bërë që të kemi këtë rënje bearish të madhe. Atëherë, për shkak se ndodhemi në këtë zonë suporti dhe këtë zonë suporti e kemi refuzuar disa herë, atëherë kemi dy mundësi. Ose do kemi një lëvizje bullish drejt nivelit 124, rezistencë tashmë e rëndësishme, ose do kemi thyerje, retest dhe më pas një lëvizje drejt nivelit 121. Pra, dhe tek euro JPY, në qoftë se shkojmë në 4 orash, shohim qartë që kemi këtë zonë konsolidimi. Në 4 orash e kemi këtë zonë konsolidimi këtu. Pra,
Niveli lartë si rezistencë është refuzuar gati 3 herë dhe niveli poshtë si support është refuzuar disa herë aty ku ndodhe edhe supporti ditor. Atëherë në qoftë se në 4 orash do kemi thyerjen përbaj të kësaj zone konsolidimi, presim retest dhe do kemi një lëvizje bullish drejt niveli 124. Pra, çka e bie gati 80 pips lëvizje bullish. Në qoftë se do kemi thyerje të supportit, atëherë kjo do të tregojë që shitësat e kanë marrë në dorë këtë çift dhe pas këtij barazimi midis shitësave dhe blerësave, shitësat e kanë marrë në dorë dhe mund na tregojë që do e çojnë këtë çift drejt supportit tjetër me një lëvizje bearish dhe do presim thyerje, retest dhe më pas një lëvizje më shumë se 150 pips. Një lëvizje bearish që mund të na jepet për ta shfryzuar. Pra, presim këtë thyerje të zonës së konsolidimit për të dhënë edhe një skenar tek euro i pyet. GBPUSD ose poundi britanik me dollarin amerikan e shpjeguar dhe tek analiza teknike e javës së kaluar, doli sipas skenarit, pati atë rënje pra nga niveli 1.29600 drejt nivelit 1.28 gati 160 pips lëvizje. Por tani kemi patur një ngadalësim të kësaj lëvizje bearish, kemi patur stopimin e këtij impulsi dhe për momentin në këtë zonë këtu kemi gati 4 bishta, çka tregojnë presionin e blerësave në këtë zonë këtu dhe tregon që blerësa nuk po lejojnë që ky çift të shkojë drejt nivelit 1.26, pra çmimi 1.26. Atëherë mund të themi se kemi një thyerje, por kjo thyerje është e paqartë pasi është një thyerje shumë afër zonës të suportit dhe nuk mund të themi se kemi patur thyerje, do presim retest dhe sell. Për të dhënë një skenar më të qartë të GBPUSD duhet shkojmë në 4 orash pasi lëvizja në daily time frame nuk është dhe aq e qartë dhe në qoftë se shohim në 4 orash përsëri kemi një zonë konsolidimi këtu e cila mund na jap pra mundësinë që të kemi disa skenare tek GBPUSD. Atëherë për momentin GBPUSD po konsolidohet dhe blerësa shitësat janë në balancë midis njëri tjetrit. Por, në qoftë se do presim thyerjen e kësaj zone konsolidimi, atëherë kjo do na tregoj se kush do e marrë në dorë dhe ku do shkoj ky çift. Në qoftë se do kemi thyerjen e rezistencës, çka është dhe çka na tregon që shkojmë dhe si për kësaj zone këtu, atëherë do presim retest dhe refuzimin e këtij supporti ditor dhe më pas mund ta kemi përsëri një lëvizje bullish drejt nivelit 1.29600 në një rezistencë kryesore. Por në qoftë se do kemi thyerjen e supportit, pra do kemi thyerjen e supportit, kjo do na tregojë që shitësat u kthyen përsëri dhe do ketë një impuls tjetër për sell tek GBPUSD dhe kjo mund të na japë një skenar bearish dhe mund të japë mundësinë që ta shesim këtë çift. Pra, thyerja e supportit, retesti dhe më pas mund të kemi lëvizje prafërsisht 100 pips lëvizje bearish çka mund të na jepet te ky çift. Pra, dhe te GBPUSD duhet të presim me patjetër lëvizjen e këtij marketi, zhvillimin e strukturës për të na dhënë dhe një skenar që ne më pas ta shfryzojmë. Këtu janë të dyja skenaret e mundshme, varet se ku kjo zonë konsolidimi do thyhet.